Ne zanin e ngrisim, por më Sot tepër kena në rrjetet protestë, sociale, kemi ankohemi të njëri tjetri dhe aty po thuaj se e përfundojmë. Aty përfundon gjithçka. Nuk e kemi, më duket, spaku, atë vedijen e ngritur qytetare që ndryshimi fakt duhet vije nga ne. Një shembull konkret për mos ngritjen e zanit të qytetarit, e një javë ditë e pata djalin, kështu nuk më kërkoj ke mjete financiare, edhe më këshyrë ke deri ku e kam, besoj që asë një cent s'ja kom dhënë. Mas një jave më tha, babë, që je të babë? A je këtu? A je këtu? Faktikisht, nëse na qytetarët nuk jemi këtu, jemi të ecë Pas. jemi të ecë në një fazë që nuk ekziston, atëherë edhe na kemi me pas shtrajtimin e rrymës, kemi me pas import të energjisë elektrike, kemi me pas jo vetëm çmimet e energjisë elektrike, po të bukës, e të gjitha Të gjitha tjerave. njësive Po. të tjera që Po na pretet.